Një dy tre lafe konstrukt antimusliman. Një dy tre lafe. Zoti Kajtazi dhe zoti Shtuki pastaj. Edhe e distancon. Një dy tre lafe. Pra bak mi feve. Të e respekto krejt. Ky vën ka pështu. Ky vën ka pështu fal do njerëz të mençëm që në vitet 90 nuk e kanë leju kët popull me u identifikua dhe me rrit ka lindja. Lindja. Dhe ka pas tendenca. Në këtë vend ka ndodhë një luftë shlirimtare, e cila është përkra nga Perëndimi. Dhe gjatë luftës së vitit 1998, qysh ka ndodhë në Bosne, kam provu me him Mujahidin, po. Në kuadrë të UÇK-s. Po. Zoti Ramiqi, di për çka po flasë. Në Burrel i kam përzon. I kam përzon, të gjithë i kam përzon. Pra nuk kanë mujtë me zonë vend, në kuadrë të luftës tonë shlirimtare, Mujahidint e ardhën të cilët kanë vepru në Bosnë dhe venet ndryshme. Për kundër sepse, tendenca? Për, kanë ardhë fizikisht, fizikisht dhe janë për zonë. Dhe fati jonë i mirë është që ka pas njërës të menqëm që e kanë dëgju Perëndimin, e ne kemi më ri, sot ku jemi këto, se me pas në dëgju disa mendje tërta, të ndotuna, na sot ishim aketë se Palestina. Këto e në mendje të ndotuna, të cilet neve përpichen me na orientu edhe me na bo islamista. Ky ven është Europian, ky ven është laik, se cili ka të drejt me besu, me ushtru besimin e vetë, pa e cenu të tjetrin. Ka përpjeket të jashtëzakonshme, edhe në përmjet shërbimeve të ndryshme, se ne kemi temën bazë kemi shërbimet. A shumë e foli që ka të edhe? Për ta paracit këtë ven si islamik dhe financimi maj madhi që vjen është i Sërbis. Për të paracit Sërbia financon më shumëti në përmjet organizatave të ashtu quajtura islamike që këtë ven me shkatru. Sërbia është donatori kryesor. Në përmjet organizatave islamike? Po, Sërbia është. E kanë në kontrat. A bën? Jo, ja unë kam rënë. Jo, po le të zoti shtufi thash. Vetëm lejoj, më lejoj 1 minutë. E lejoj. Tasim para gjent. Se unë kam durim. Unë që shumë ka rëndësi çka prodhon Kosovë ose të shqiptarët agjenti, nuk fola kot. Qepse, presa ekziston, presa i mindo nga Perëndoria Osmane Adriatik, na kemi pas shqiptar të kamufluar në petkun e patriotit, duke qenë agjent Serbisë këtë rast. Nisna prej Haxhi Çamilit. Kryengritja ma faqezes që ne ka ndohet në erë për turpin e botës, 2 vjetë më së pavarësis, a i ka dalë me sloganin duam babon, duam shëriatin. Preja Gjamilit, kjo prym agenturore, o barë të vëzit draga i vitet 20-ta, të cilët me gjemjetin e vetë, atëko i thëshin pashiqit, nuk na duhet neve kushtetuta moderne, evropiane për endimore. Na e dhejmë shëriatin shqiptarët e kushtetuta. Qaj në gjip draga, kur smuat, ja shpagun shpenzimet e spitalin vjen Nikola Pashiqi, kjo biografia e një agenti pro-serb. Këtu tje shkojmë 24-5, kur vinë pushtus Gjerman këtu, e kemi një Ali Draga tjetër, i cili kërkon Gjerman me shëriat, për me mërinjë të Muhammed Mufaku, ku të dhe të njëton, student, tri, shqiptar patriot, i kanë ngrinë policia serbe me tanke me Kalashnikov, ta kanë shëllë këtë universitetin, atë e kanë lënë qelë me shkru e liber shqiptarët në botën arabe. Edhe për me mëri mas lufte, të imam radikal, që gjdo herë, asni herë, si janë kursyje të e legitimu terrorizmin, të në kalë duhet sa është Amerika imperialiste këtu, sponsori jonë, se e mi gjallë, ta janë agent, ta janë agent që i bëjnë domë shqiptarisë, pra ndaj agent dhe tjenë, këtë mi bëjnë donë vendin temë, mund kanë betejnë. A muj me ndërhyjtë ashtë këtë, ta aktualizojmë, agent. Është lajmi mirë kjo që u morë veshë që një shqiptarë punën për Mosadin. Lajmi mirë? Kjo është lajmi mirë. Pse? është lajmi kesë pëse u zbulu. është lajmi mirë që na bashkëpunojmë me Mosadin. Qfarë do forme, na nuk e di. Mund me qenë edhe shërbimi jo në prapa. Kërkush se din atë. Mund tjetë edhe AKI-a në prapa, thoni? Oh. Ashtë e mundshme, tash, kjo është mundësi, nuk e dje, nësë jam i këtë në shërbime, ta kryo, tash. Kjo është lajmë i mirë. Këta, për të thamë ty tash si e qëtu, se s'kam... Kjo mësuj këta,